kisha e parë shtëpiake që mban. Dhe për hir të parë, Eris Mulliçi nga Gjakova vendosi të marrë një qen malinois, që njihet si një racë e egër dhe shumë territoriale. Për këtë vendim, komentet dhe kritikat ishin të shumta. Paksi, haj, ullu. A, fëll, bravo, shtriju. Shtriju. Bravo, ullu. Protolov. Haj, këtë. Qa, bravo. Po, këm pas shumë përgjime, nështë edhe pe që më shku mi kontrolu këta, ma kam bëjo pse ki marrë kësi ratëse, a dinë që o shumë problem u majte, në shumë njëra, po unë për vetë jam shumë i knaqin, do më dhënë duhet më marrë, ku shë merë këtë ratës, duhet më marrë shumë e këtë ratës, jenë shumë energjika. Nuk mund është mi marrë milion që aty në aborru se mi mshelë me një, si me thonë, kafas. Hajde në vekë, qa është të prahë. Kapë, Maxi! Jo, me së prekë! Hajde këtu! Bravo, Maxi! Të koma. Kapë, Maxi! Bravo, Maxi, qa është. Bravo. A shoh? Hajde shpejtu. Bravo, Maxi. Erisi habiti njerëzit me mënyrën se si e ka trajnuar qenin e tij Maxin. Këtë dëshmon fakti se nuk ka fjale as urdhër që qeni i tij nuk i bindet. Jam shumë inteligjent. Unë kuptona shumë e topi që shumë sanda për shembull që i din ja ku mësu, pa ne i sanda, i ka kuptu dhe i bën. Do më dhe në momenti që qeni bënd disha që ki qefti mi bo, unë këtë koni të më bravo. O do më dhe një apërsëris qatë fjallë. Këtë apërsëris mas nëjë qatë fjallë, kjo e bënd qatë samë. E këtë në shumë sanë i këmësu në ashtë api veti. Ej! Ullu, kushta mi ongër? Kushta? Ha? Kushta mi ongër? Hapes, kushta? Kushta mi ongër? Shtriju. Mesa ha. Mesa ha. Hoj. Mesa pak. Pak e me dorë. Qa është, bravo, Maxi. Prake me dorë. Bravo. Ullu. Fëll. Bravo, Maxi. Ullu. Hajde, prake me dorë. Bravo, Maxi. Kalle. Ndërsa, kur bëhet fjallë për teritorin e ti, a i ditë jetë shumë i vëmendshëm. Do më thonë, kërëm hi natën vënë në shpe, poshë që dera e shpisi shkon qelë, edhe të qyshu tu të shku shuhi. E këta këm pasë me vetë, nuk u konë në shpe, ju ndalë me shetit. Edhe e ka si, do më thonë, vetë ju kam su që është do zitja bëjë kushësht qohët film e këqyrë, kushën në nabërë. E gati, Maxi, kushë, Maxi. Hajde, bravo, qashtë. Nga kujdesi dhe frika për pronarin e ti, a i shpesh her mund edhe të sulmoj. Më ka dollë të ardhë një grua e në telefon, do më në rrugë të vetë, kuj ka mu që ka do më sulmu mu. O, do më thonë, direkt është i gatshën fill, adi në gjitha rast. A me kuptan, është shohë. Ullu. Kamë. Bravo, Maxi, qa ashtu. është shohë. Arsho? Bravo, hajde shpejtu. Qashtu, bravo, Maxi. Në rast se Erisi nuk mund të kaloj kohë me të, Maxi ditë dalë edhe jashtë kontrolit. Ta e në rast shumë energjike, do më thonë, bo me së mëmarë me ta gjatë ditës, din me bo, si me thonë, edhe protest. Unë e me së mëmarë të përshamë dhe njerë në ditë, ju shumë me plafa, me krejtë, do më thonë që i kanë zërë jashtë, bënë gjurë ma, do më thonë, lypin me përnarën e vetë me najtë, sa ma shumë. Madje, a i nuk e dëshiron fare momentin kur Erisi duhet të ljargohet. Qa të më majtë, pas të rrë.
Shqipe, klajna. Po, në momentin që përshkoj, do më si t'ja bëj, e kom si shprej tung, ja bëj, gjeth. Shatë ka ngoj, për shumë, në ilonë që shumë të lytë me mu, e rëshën edhe më qyrë, do më dhënë qyrë shpejik. Edhe më për cilë deri, së dalë të kjere që aty rënë, nuk liratë. Në momentin që vi, ose për shumë, nuk i marë këtë ditë, në momentin që vi, ma din zhurëmën e kjere të filë delë. Filë din që jëmë unë. Dëqysh, ku të lidhë shumë një qani kuptov, a di këto sanë. Tungë, Maxi. Tungë. Ndryshe, Erisi përmes videove vazhdon të jap shembuj të mirë se si duhet të trajnohen kafshët shtëpiake, përfshirë edhe ato që njihen si raca të vështira e rrezikshme.